Qorti në apel për logon e Partisë Demokratike, gjyqtarët Elona Mihali, Astrid Kalaja dhe Irida Kacerja vendosin se kush do ta marrë selin blu. Opozita depositon në kuvend kërkesën për komisionin hetimor mbi çështjen Megan Gollërama të tregojë lidhjet e fshehta me ish-zyrtarin e FBI-së. Një mjek dhe një teknik i mazhorist arrestohen në qendrën hospitalore Nën Tereza, merrnin lek nga pacientët për shërbimin e skanerit. Bordi Transparencës vendos ulur sërish çmimin e karburantëve, nafta do të shitet me 192 lek për litër, bie dhe benzina shtrëngtohet. Mbrëma zonja dhe zotrin do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus. Gjykata e apelit ka hedhur sot shortin për dosjen e Partisë Demokratike. Tre gjyqtarët Elona Mihali, Astrid Kalaja dhe Irida Kacerja do të vendosin se kujt do t'i përkasë vula e PD-s, Ali Berishës apo Enkelejt Alibeajt. Kritja e trupës gjykuese pritet t'i japë fund përplasjeve të forta ligjore në forcën më të madhe të opozitës. Tre dit pas vendosjes në funksion, gjykata e përgjithshme e apelit shortoi çështjen që do të vendos se kuj do t'i përkas logoja dhe vula e Partisë Demokratike. Gjyqtarja relatore e dal nga ky short është Elona Mihali, ndërsa dy antarët e tjerë të trupës gjykuese do të jenë Astrid Kalaja dhe gjyqtarja Irida Kacerja. I pranishëm gjatë hedhjes së shortit elektronik ishte sekretari për çështjet ligjore i grupimit të Berishës, Ivi Kaso. Mund të fillojmë me vitin 2022. Po, ka patur dy kërkesa për marrje pjesë në short, të cilët janë prezant sot. Elona Mihali është gjyqtari relator. Padia në apel është bërë nga grupimi i Enkelejt Alibeajt, i cili i ka kërkuar gjykatës rrëzimin e vendimit të gjyqtarit të shkallës së parë Agron Zhukri, vendimi dhënë më 25 mars të vitit të kaluar, që njohu statutin dhe ndryshimet e dalë nga kuvendi i rithemelimit më 11 dhjetor të 2021-shit. Kjo është çështja më e nxehtë në prag të zgjedhjeve vendore që do të vendos fatin e Partisë Demokratike. Nëse apeli do t'i japë drejtë ankimimit të bërë nga grupimi i Alibeajt, vula dhe logoja e partisë do t'i përkasë këtij grupimi. Sali Berisha bëri thirrje sot për bashkimin e shqiptarëve për të larguar në 11 shkurt Edi Ramë, duke u referuar çështjes me Ganigall, kreu i PD-s tha se kryeministri i Shqipërisë tashmë po hetohet nga Kongresi i Shteteve të Bashkuara. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha shfrytëzoi komunikimin me gazetarët për të kërkuar largimin e kryeministrit Edi Rama për shkak të lidhjeve të tij me ish-zyrtarin e lartë FBI-s. U bëi thirrje shqiptarëve me datën 11 ta krejmë nga jo detyrat, a këte person, këte parazit, këte hajdut, që s'ka asnjë lloj norme dhe standardi. Sipas Berishës, shefi i qeverisë shqiptare Rama është nën hetim edhe nga Kongresi Amerikan, duke shfryzuar si argument për këtë akuzë një letër ku Kongresi kërkon informacione nga FBI për McGonigal. Njoftojnë se kanë vendosur të hetojnë do regjistrim personal të McGonigal. Çështjet e tij të historisë punës, vlerësimi, sigurisë dhe dokumenta të lidhura me këto. Pra çdo lloj dokumenti ku emailet e Edi Ramës kanë shkuar në kundërshtim me çdo ligj, pra për punët e tyre private në emailin e McGonigal, emailin zyrtar të FBI secret. Kundër kryeministrit Edi Rama, Berisha shfrytëzoi edhe një shkrim të prestigjioses New York Times për ish-zyrtarin e lartë të FBI-s. Gazeta New York Times, më e madhe në Shtetet Bashkuara, njofton të gjithë dosjet shqiptare dhe i pushton një shkrim të gjatë aferës Rama Gonigal, kryesisht dosjes shqiptare. Por edhe pse Berisha zgjodhi të ndërton të akuzën për rivalin politik mbi shkrimin e New York Times, në marsin e vitit 2008, vetë Berisha mendon të ndryshë. Mbaj për letër higjenike ato që fabrikon ti me rion të tu. Por sot, kryetari Partisë Demokratike këtë qëndrime argumentoi ndryshë. Në atë kohë, New York Times shkruajti në artikull e saj një trillim banal për shkelzen Berishën. Për djalin tim, krejtësisht banal.
Lideri i opozitës Sali Berisha u bëri apel qytetarëve të bashkohen me Partinë Demokratike në proteston kundër qeverisë Rama në mesditën e 11 shkurtit. Pak minuta pasi Sali Berisha përfundoi komunikimin me gazetarët, Alati Tiler Meta përsëriti të njëjtat akuza ndaj Edi Ramës për çështjen me Gonigall. Kreu i Partisë së Lirisë u shpreh se qytetarët nuk do ta lejojnë që kryeministri të drejtojë Shqipërinë si pronë private. Kryetari i Partisë së Lirisë ka dalë sot para medias për t'i bërë jehon letrës së kongresmenëve amerikan për hetimin e McGonigal dhe shkrimit i New York Times për ish-zyrtarin e lartë FBI-s. Sipas prokurorëve në Washington, ky agent, ndërkohë që ishte në FBI, ka zhvilluar një marrëdhënie me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama dhe ka ndërmarr hapa për përfitimet të këtij politikani. Pra, nuk ka ndërmarr hapa për forcimin e marrëdhënieve midis dy vendeve apo agjencive përkatëse. Por ka ndërmarr hapa për përfitimet të këtij politikani. Sipas Metës, çështja me Gonigall tregoi mënyrën si qeverisë Shqipërinë kryeministri Edi Rama dhe si ndërton ai marrëdhëniet me partnerën ndërkombëtar. Kemi një shpërdorim kriminal të postit të kushtetues të kryeministrit të Shqipërisë, duke shkelur rënd kushtetutën e vendit dhe duke kompromituar gjithashtu marrëdhëniet midis dy vendeve tona. Meta i bëri apel parlamentit të ngrej komisionin hetimor i cili mbështetet nga shumica e deputetëve të opozitës. Edhe nëse kukullat Edi Ramës u njoftoi të gjithë të mos bëjnë më rolin e kukullat si deri tani, do të vazhdojnë të insistojnë, do të jenë qytetarët shqiptarë sepse është parlamenti i tyre. Që do të shkojnë atje, do të ngrejnë komisionin hetimor parlamentar për Edi Ramën. Një ditë më parë, majoranca publikisht shtrëzoi kërkesën e opozitës për ngritjen e një komisioni hetimor që do të ketë në fokus lidhjet e kryeministrit Edi Rama me ish-zyrtarin e lartë FBI-s, duke argumentuar se ligji për komisionet hetimore po rishikohet e deri në hartimin e ligjit të ri nuk do të ngrihet asnjë komision hetimor. Partia Demokratike dorëzoi sot në kuvend kërkesën për një komision hetimor parlamentar mbi çështjen me Gonigall. Oposita pretendon se kryeministri Rama po fshi lidhjet e tij me një zyrtarin e lartë të FBI-s e përpasoi ai duhet të dëshmojë përpara deputetëve. Ashtu siç ishte paralajmëruar, Partia Demokratike dorëzoi këtë të premte në kryesinë e kuvendit kërkesën për të ngritur komision hetimor për çështjen me Gonigall. Pasi siguruan edhe firmat nga grupi kundërshtar brenda Kampit Blu, deputetët Luciano Boci dhe Albana Vokshi kërkuan nga kuvendi të zbatoj rregulloren dhe të mos pengoj ngritjen e komisionit që do të hetoj për lidhjet e kryeministrit Edi Rama me ish-zyrtarin e lartë të FBI-s. Duhet të zbatohet pik për pik rregulloria e kuvendit. Është detyrim ligjor dhe kushtetues. Ky komision i yni do marrë të gjitha detajet dhe do kërkoj nga kryeministri të gjitha takimet dhe pjesat e duhura për të zbardhur të gjithë skandalin e përpjekjes Ramës e themi projektit ti për të korruptuar institucionet e sigurisë amerikane me qëllim goditjen e sistemit politik në Shqipëri. Do vi në komision hetimor si qeqo dhe do përgjigjet para këtij komisioni. Nëse kërkesa e opozitës bie poshtë, njësoj siç ndodhi me komisionin hetimor për fluturimet me charter të kreut të qeverisë, Partia Demokratike do t'i drejtohet gjykatës kushtetuese. Do ta çojmë në kushtetuese të dyja rastet, edhe rastin e komisionit parë për charterat edhe këtë rast të këtij komisioni për çështjen me Gonigall Rama. Të njëjtën opozita kërkoi edhe mocion me debat me Edi Ramën për çështjen me Gonigall, por refuzimi nga ana e majorancës bëri që seanca parlamentare të zhvillohej mes debateve dhe tensioneve. Ndryshojmë temën e informacioneve tona. Një mjek dhe një teknik imazhërie të cilët punonin në qendrën spitalore universitare Nën Tereza janë arrestuar nga policia e Tiranës pas një hetimi disa mujor. Mësohet se mjeku Nazmi Metaliu 63 vjeç dhe imazhëristi Astrit Mansaku 51 vjeç merrnin para nga pacientët për ofrimin e shërbimit të skanerit. Hetimet proaktive drejtuar nga prokurori Bledar Valikaj kishin nisur prej javësh, ndërkohë që janë dokumentuar disa rastet korrupsioni. Në mjeku dhe tekniku të imazhërisë rëndon akuza e korupcionit dhe shpërdorimit të detyrës.
Një kontroll i befasishëm i forcave të ndërhyrjes së shpejtë në një banesë në Lezhë ka terrorizuar pjesëtarët e familjes. Gruaja, e cila jetonte me dy fëmijët e saj, ka treguar se njerëz me uniforma policie dhe të armatosur e thua shtëpinë pa dhënë asnjë shpjegim për kontrollin. Një familje në fshatin Dajç të Lezhës pretendon se ka përjetuar tmerrin në orët e para të mëngjesit të së premtes, pasi personat armatosur dhe të paraqitur si policë kanë hyrë në banesë me forcë. Kristina Gjinaj, e cila ndodhej në shtëpi së bashku me dy fëmijët e saj, adoleshent, tregon se ata rrethuan banesën e më pas ushtruan kontroll pa dhënë asnjë shpjegim. E hapa derën, mbështeten për derë. Policia njët nëllë, dy hitën poshtë, ju ishte një hep, ashtojt, asë stojt e në shpikim se për qasë, si sa në... Ishte tërmatosur? Tërmatosur, me maska. Sa vetë ishë? Po të shpaka shumë, 5-6, të ishin i to, një tre ishin marena, se për momentin i shume... Ju thot një fjallë? Jo, jo, asë një lej fjallë, asë veç policia shtetit, policia shtetit. Pas kësaj ngjarje të frikshme ajo lajmëroi më njëherë bashkëshortin Artan Gjinaj, që ndodhej në Maltëzi ku punon si punëtor krau, duke kërkuar që të kthehej për shkak të frikës dhe traumës që kishin përjetuar fëmijët. Artan Gjinaj thotë se nuk ka asnjë problem me ligjin dhe se nuk e di arsyen e këtij kontrolli. Policia thojnë, na se dim halo eksakt, kur më ka marrë nusja në orën 5 sa hoti se kanë marrë kontroll policia pa as policizonet. Askër plak të kanë orë me moska, kanë tentu me thë drejtaren, kanë prish rritin si kur e pot atje të porta, kanë prish një vend, mi fjol, si e pot bugur mirë, edhe kanë bërtit të, kanë tentu me hap derën, nusja u ka hap derën, ma më fond si kanë thonë policia se kanë desht me thë drejtaren, edhe nusin e kanë mështet për derë këtu. Mësohet se aksioni ishte ndërmarr nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë të Shkodrës, ndërsa policia e Lezhës mohoi që të ketë pasur dieni për këtë episod. Por deri më tani ende nuk janë saktësuar arsyet e këtij kontrolli në banesën e familjes Gjinaj, ku ndodhej vetëm bashkëshortja e kryefamiliarit, së bashku me dy fëmijët e moshës 14 dhe 16 vjeç. Një 18 vjeçar humbi jetën në një aksident rrugor mbrëmjen e Saintes në zonën e Freskut në kryeqytet. Enjo Sali ai ishte duke lëvizur me një motor elektrik kur përplas me një makinë që drejtoi nga 19 vjeçari Sildi Krashi. Nga goditja e fortë 18 vjeçari mori plak të shumta në trup. Ai ndroi jetën në spital ndërsa shoferi u arrestua. Viktima Enjo Sali ai 2 vite më parë humbi tatin pasi u vra me armë zjarri nga gjyshiti në afërsi të gjykatës së Tiranës për shkak të procesit të divorcit. 18 vjeçari ishte në kujdestarinë e Xhaxhait pasi nëna e tij u arrestua gjithashtu nga policia si bashkëpunëtore në krim. Motorët elektrik duket se janë kthyer në një burim aksidentesh. Rasti i fundit ishte ai një ditë më parë ku një 18 vjeçar u përplas në zonën e Freskut në Tiranë. Ne do të bisedojmë tani përmes lidhjes me Skype me specialistin e policisë rrugore Gerhard Baka. Përshëndetje. Përshëndetje. Së pari, cilat ishin shkaqet e aksidentit ku humbi jetën adoleshenti ditën e djeshme? Ushëllime një familjarëve për rastin e djeshëm, në lidhje me shkaqet nuk mund të shprehemi akoma, sepse nuk është shprehur akoma, nuk është kryer akt ekspertimi për dalë një përfundim, një konkluzion. Kështu që akoma jemi në fazat e para hetimore që po kryen në lidhje me rastin në fjalë, është herët për të shprehur, është ngjarje e rëndë sigurisht, por që nuk mund të themi një gjë konkrete në lidhje me dinamikën e ngjarjes apo me shkaktarët determinantë që sollën pasojën. Nuk kemi hetime paraprake, kuptoj. Duket se motorët elektrik dhe skuterat elektrik janë kthyer në një shqetësim. Pse janë shndruar në burim aksidentesh, ka shumë raste? Po janë disa faktorë, një ndër faktorët kryesorë, sepse përdorosit e kësaj kategorie mjeteve shpesher abuzojnë me paramendimin që le të themi nuk në shkohen apo ka një vakum ligjor dhe e mendojnë vetën si këmsor apo le të themi që nuk respektojnë rregullat dhe normat e qarkullimit rrugor. Gjë që është e detyrueshme për çdo që është përdorues rruge, të respektojë rregullat, normat dhe sinjalistikat e vendosura horizontale, vertikale në lidhje me sinjalizimin rrugor në rrugët që ata përdorin. Në fakt, këto mjete nuk janë të parashikuara në kodin rrugor. Çfarë masash duhet marr policia? Është ajo që ju that pak më parë, ndoshta mungesa e këtyre hapësirave ligjore bën që edhe ata të cilët janë përdorues të abuzojnë, ndoshta edhe me shpejtësinë dhe me mënyrën se si lëvizin.
Tani, në lidhje me legjislacionin, është, le të themi që ka një përmirësim, është vendosur, është bërë një klasifikim se ku do të kategorizohet kjo lloj mjeti, motopatina apo motori elektrik, i cili klasifikohet në një lloj biciklete apo ka dhe një legjislacion të veçantë. Problemi është vjelja e masave administrative ndaj drejtuesve të kësaj kategorie mjetesh. Pra në momentin kur policia rrugore vendos masën administrative, është e vështirë vjelja sepse nuk ka një sistem apo le të themi nuk ka akoma një ajornim për të gjetur mënyrën e dur si ta vjelësh masën administrative. Dhe në momentin që ne vendosim një masë administrative e cila është e pamundur të vilet, del nul. Pra bëhet një masë administrative nul dhe ne nuk kemi interesi të mbivendosim masa nul. Gjithmonë kemi qenë në kuadrin e këshillimeve të sensibilizimit të kësaj kategorie mjetesh, sepse kemi hasur dhe ne kemi bërë thirrje disa herë që të tregohen të kujdesshëm, të respektojnë rregullat dhe sinjalistikën siç e përmenda më përpara, që shpeshherë e kemi hasur që nuk respektohet nga kjo kategori. Nëse vendet të tjera ndoshta e kanë plotësuar legjislacionin me këto mjete të reja, ndoshta mund të përshtatet edhe legjislacioni jon më vonë. Jo, legjislacioni në kodin rrugor është përcaktuar tashmë në lidhje me ciklomotor, me motomjetet elektrik. Problemi ngelet mënyra e vjeljes së masës administrative. Pra ngelet për të përmirësuar dhe kjo kategori e kodit rrugor, se si do të vilet kjo masë administrative, dhe atëherë ne do të operojmë një sekundër, e kemi përmendur dhe me këmbësorët, është e njëjta gjë. Pra është një vakum që është vështirë vjelja e masës administrative kur i vendos masë një këmbësori i cili nuk respekton rregullat e qarkullimit rrugor. E kuptoj. Si ka qenë numri i aksidenteve me humbje jete krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar? Po të bëjmë krahasimin vjetor të vitit 2022 me 2021-shin, do themi që kemi një ulje 50% të rasteve të aksidenteve me pasojë dhe ulje drastike të aksidenteve me plagosje apo me dëme materiale. Pra ka një përmirësim të situatës, duke marrë parasysh edhe faktin që Tirana vit për vit shtohet statistikisht me përdorus mjetesh. Pra kemi shtim përdorusish mjetesh dhe kemi ulje të ngjarjeve rrugore. Kjo vlen për të vlerësuar. Viti që kemi filluar është rasti i dytë brenda muajit, rasti i parë brenda muajit shkurt, në rast se do ta quajmë kështu, ose i dyti brenda këtij viti, sepse kemi një dhe rast pardije, pra janë dy raste që ne kemi patur këtë. Sigurisht, shpresojmë që të jetë i fundit, sigurisht, ne do bëjmë maksimumin ton, bëjmë thirrje për dorëzve të mjeteve të tregojnë sa më të kujdesshëm, sa të më përgjeshëm gjatë përdorimit të mjetit, të tregojnë kujdes edhe këmbësorët, të gjithë kategoritë e përdoruzve të rrugve duhet të tregojnë kujdes të shtuar për shkak sepse kemi shprehur disa herë. Kujdes i shtuar është jetë shpëtuar. Zoti Baka, unë të falenderoj shumë për informacionet në këtë lidhje me Skype, të uroj punë të mbarë në vijim. Falenderit edhe juve. Vijoj më tej me të tjera zhvillime. Brënda 24 orëve, Bordi i Transparencës ka ulur sërish shmimin e naftës, duke filluar nga pasditja e kësaj të premte, një litër naftë do të shitet në treg me 192 lek për litër. Në këto kushte, nafta ka pësuar një ulje prej 5 lekësh nga 197 lek për litër që shitej deri tani. Bordi ka vendosur gjithashtu ulje të çmimit të benzinës, e cila do të kushtojë 2 lek më pak konkretisht. Ndërkohë, çmimi i gazit është rritur me 2 lek. Kalimi në rrugën kombëtare Bulqis Peshkopi është bërë i vështirë për shkak të ngricave. Disa segmente të këtij aksi janë mbuluar nga akulli, duke shtuar rrezikun për aksidente. Ulja e temperaturave disa gradë nën zero solli probleme me qarkullimin e mjeteve në disa rrugë të qarkut të Dibrës. Aksi kombëtar Bulqiz Peshkopi pati pranit të akullit në vendin e quajtur Pishat, e si pasoj, lëvizja e automjeteve në këtë pjesë rrugë u bë me vështirësi. Situata për shoferët dhe banorët e kësaj zone është e tillë gjatë gjithë stinës së Dimrit, pasi nuk kriposet nga firma mirëmbajtëse. Ata thonë se kushdo që kalon në orët e para të ditës duhet të bëj shumë kujdes nga ngrica në asfalt. Shumë e vështirë. Ka ngrica. Edhe duhet heci shumë me nga dalë. Shumë përbën të rizikshme. Nësa të them nga Italijas, ishte pa prit me rrëve kështu. Për faqë që zizë ngrisa në ndronja, skorje s'ka askun. Tani me shumë vështësi, dilet.
edhe me kohë do shumë vështirë, jo me makinë. Vështirësi në lëvizjen e mjeteve pati edhe në bypassin e Murizit, por pa probleme të rënda në qarkullim. Tjetra fshatra Amalor në Juglindje po përballen me mungesën energjisë elektrike, do bora e rënë gjatë natës dëmtoi linjat elektrike për shkak të amortizimit të tyre të lartë. Rikthehen rreshjet e dëborës në juglindje të vendit. Rreshjet më të dendura kanë qenë në fshatrat e njësive administrative Vithkuq, Lekas e Voskopoj në bashkinë e Korçës, në fshatrat të Dëvollit të Sipërm, por rreshjet e borët ka pasur edhe në fshatrat të bashkisë së Kolonjës, si dhe njësitë administrative Dardhas, Velçan, Proptisht e Trebinj në bashkinë e Pogradecit. Trashësia e borës në këto zona ka shkuar deri në 15 cm. Ndërkohë të gjitha rrugët nacionale dhe ato malore janë të hapura. Por rreshjet e dëborës kanë sjell probleme për sa i përket furnizimit me energji elektrike në disa fshatra malor. Sipas OSHE, problemet më të mëdha kanë qenë në disa fshatra të njësive administrative Mollas e Leskovik të bashkisë së Kolonjës, si dhe në zonën e Vithkuqit. Shkëputje të her pasershme të energjisë ka pasur edhe në zona të tjera dhe shkak është bërë amortizimi i rrjetit. Të gjitha grupet e OSHE-s ndodhen në terren dhe po punojnë për rikthimin e energjisë. Një mbikalim këmbësor është ushëm pjesërisht mes ditën e kësaj të premte në Shkodër, ngjëra ndodhi pranë urës së Bahçallëkut ku një kamion që transportonte një vinç goditi strukturën metalike. Tatmerrisht në momentin e rrësimit nuk pati këmbësor në lëvizje si dhe automjete të tjera. Sipasoj u bllokua për disa minuta qarkullimi i makinave. Rruga u hap pas ndërhyrjes së shërbimit zjarfikës që bëri të mundur heqjen e strukturës metalike. Ndërkohë shoferi i kamionit, i cili u identifikua pas u larguar nga vendngjarja, u procedua penalisht. Ish drejtoresha e Autoritetit Rrugor Shqiptar Sonila Qato është paraqitur sot në gjykatën e posaçme për seancën paraprake, por procesi i shtyr pasi mungonte një prej avokatëve mbrojtës. Prokuroria akuzon Qaton për shkelje të barazisë në tendera në lidhje me prokurimin e rrugës Kardhish Delvin. Sonila Qato është paditur nga një kompani private për shkelje të konkurrencës. Me të njëjtën akuzë pa ka marrë të pandehur edhe kryetaren e Komisionit Vlerësimit të Ofertave për tenderin Elona Gogo. Brëmja e djeshme ngjiti në skenën e Gjeniu të Madh pesë konkurrentët e radhës, ata interpretuan këngë të ndryshme duke treguar në të njëjtën kohë pasionin për muzikën. E hintja solli natën e dytë të spektaklit të talenteve Gjeniu i Madh në ekranin e Vision Plus. Përshëndetje. Këngët më të njohura u interpretuan nga 5 konkurrentë të radhës, të cilët u prezantuan përpara jurisë dhe publikut. Emocionet janë pozitive, po si amatore, unë e shijoj shumë. Unë dëgjoj shumë muzikë, jam fanatike e muzikës shqip, si popullore dhe muzikës lehtë. Dhe juria, faleminderit, më kuptoi se kam një javë që jam pak me grip dhe zërim ka bërë ato uljet e veta, por vretjet, sugjerimet, ata më mbështetën, unë i falenderoj shumë, e kem parasysh. Ëndra ime ishte që të këndonja një skenë, s'kam këndon asnjë skenë. Vetëm me shoqërinë, për klubin, për kështu, asnjë s'kam këndon. Që i vogël, më thënë, që më të dhjetën, më përpas të dhjeta. Mi po ato prej pesit që kalovan jetë, kështu që tash e mora qik veten, e thashe e morave që do bënd të gjeni ujë, ma dhe më të vete njërë, ta provoj njërë, thashe. Ndonse me profesionet të ndryshme si ekonomiste, kuzhinjera apo mjek, kjo nuk i pengon as pak konkurentët e këtij edicioni të parë të ndjekin ëndrën e tyre për të bërë pjesë të skenës së Gjeniut. Profesioni imi mjek është, ne jemi non-stop, 24 orë. Që që kemi japim përgjigje pacientëve, përgjigje analizash, telefonat. Kënga është dëshirë e hershme, dëshirë e pranishme edhe e arshme. Unë këngën, muzikën e kam në shpirt, e kam ushqim të shpirtit. Kjo është një emocion tjetër, një emocion shumë i bukur, shumë i madh. Ishte një ëndër ime, që thash, unë kam lindur me këtë ëndër dhe paktën më dha mundësia për ta realizuar. Me thënë drejtën, emocionet janë pa fund, se të ngjitesh në një skenë të madhe, është pak probleme emocionet. Në fakt, ne këtu jemi bërë shok të gjithë tani dhe kushdo që ti
fitusi, jemi të gjithë barabart. Sa më ka plakur kjo dhimbje gjatë. Ndërsa 5 konkurent të tjerë presin të interpretojnë të jente në ardhshme për të protestuar prezentimin e 15 pjesëmarrësve. Me një formulë të thjesht eliminimi, çdo mbrëmje dy konkurent të cilët nuk të shpëtojnë nga votimi i jurisë, do të konkurojnë përballë njëri tjetrit, ku vetëm një do të ketë mundësi të prek finalen. Talentet e gjeniu të madhi u lën sërish takim të enjtë në ardhshme për t'u dhuruar emocione e plot surpriza vetëm në ekranin e Vision Plus. Zonja dhe zotrin, kjo është gjithçka përgatitur për edicionin qendror të lajmeve, bashkë ndajemi këtu, miropafshim.